Binjakët po zmadhohen dhe po zgjerohen shumë duke qenë se kanë Jupiterin të vendosur tek shenja e tyre. Gjatë kësaj hëne të plot, i njëjti Jupiter do të jetë në kënd negativ me nyjen veriore, pra qëllimin që ne kemi në jetë. Për këtë arsye, të manipulojnë veten e tyre dhe të çalojnë në lidhje me qëllimin që ata kanë në jetë. Ky qëllim në përgjithësi do të jetë në lidhje me zhvillimin e tyre profesional. Pra, mund të kenë punuar vërtet shumë dhe të sabotojnë veten e tyre në momentin e fundit. Ndërkohë që kjo hënë e plot, për ta domethënë ndryshime të menjëhershme në jetën e tyre të përditshme dhe tek vendi punës, ndryshime në komunikimin që kanë me kolegët e tyre. Mund të kemi darje të menjëhershme ose dalin nga puna. Në të njëjtën kohë, për binjakët mund të kemi edhe probleme anës të tyre psikologjike, pra botës së tyre të brendshme. Do të dalin në skenë shumë tematika të panjohura ose që kanë qenë të fshehura deri tani. Në disa raste edhe individ vërtet shumë problematik, persona të cilët mund të na zhgënjejnë, që mund na i kenë pasur me të keq. Pra, këshilla do të ishte që të dëgjojmë trupin tonë, sepse trupi është pasqyra edhe e shpirtit. Pra, çdo lloj problemi që ne kemi në anën tonë psikologjike faktikisht shprehet në trupin tonë.